Mirëmëngjesi, në fakt edhe gjatë ditës sotme ka nisur prishja për ndërtesat që preken për ndërtuar unazën e madhe në lotin e tretë. Banorët gjatë ditës sotme kanë dalur për të protestuar, ashtu si thatë edhe ju, prishjen selektive. Unë kam njërë nga banorët e cila letë nga të regoj më tepër se çfarë po ndodhë me shtëpjat e juaja. Në unazën e nuk e dim se çfarë po ndodh, po duket që është një korrupsion edhe përdesa ka qenë një projekt i palishëm që në fillim normalisht që nuk mund të presim ligjmërinë në fund. Dhe po ndiqet në dy standarde, në copsa që ne na kanë mbetur nga objekti, që na kanë thënë dhe i kanë lënë dhe vet nga punonjësit e IKMT-së, që kanë qenë me mira herë këtu, duke i prerë dhe duke i rregulluar ato pjesë që na ngelet, nuk ka ardhur asnjë të thotë që ti zonjë ose zotri mos bëj asnjë lloj investimi, asnjë lloj punimi në këtë objekt, sepse këtë objekt do prishet komplet. Dhe di vjen ikë më të jetë atë objekt jo do bie poshtë komplet. Ku është arsye për disa unë kam hapur komplet hapësirë atit të projektit, është dhej në fund fare. Ku është arsye, ku është shkaku? Sepse këto i dishet në dy standarde, kush paguan si pas zërave, po e mban objektin në këmbë, kush nuk paguan, do prishet. Unë s'kam paguar, ai do ma prishet. Sot, kjo është qeveria që të jetoj komplet punojnësit e IKMT-s me gjithë drejtorat në krye. E keni cilësuar disa herë projekt korruptiv? Po, nuk është puna se vetëm e kemi cilësu ne, këto janë të faktume. Zëri Amerikës për atë firmen që falco, që shkoshi 20 milion euro të e firma Delaware në shtetin Delaware, shtetë bashkumet Amerikës, nuk e nëzorën banorët unazëre, nuk e nëzorën i opozita. Ata e faktoj edhe zëri Amerikës që është njën nga zërat më të fort, më faktik dhe më zyrtar të shtetë të bashkuar të Amerikës. Dhe sot ndiqen penalisht banorët unazëre dhe atje me këtë korupcion në nështre dhe ndërheqe në mënyrë të shetë se bon publike, Damian Gjiknuri, kriminel, Arbametaj, Afrim Qendro, të gjithë këta jonë vorbula njërës besurë të Edi Rams që dëshin të bëshin korupcion. Dhe korupcionin vazhdojnë në nështre. Unë nuk mund të kuptoj si me një shtetë që i thojnë shtetë dhe nuk ju gjendet banorve në këte halë, këtu ka me qindra zidhje, morë, jo me dhjetra, me qindra, nuk i jep zidhje, a i do t'i dhunoj, do t'na dhunoj, sepse ne i nxorëm këtë aferë, ne i nxorëm korupcionin, pra ndaj ata nuk ndalen, tani i këmë të javë, ata që i kam thonë, si që më kanë kërku mu 20.000 euro për të bo legalizimin, i këmë të javë ka dalë si hajduta duke ju kërku lekë banorëve për t'i alon dikujt jo. Kjo është shumë kriminale. Këtu nuk kemi të bëjmë me shtetë. Ne themi që drejtësia, ne patëm shpresë se do bëhet në drejtësi. Reformën që i trumbetutën të ambasadorët madje në Kinë, dhe ne besutëm, po ku kjo drejtësi? Drejtësi vetëm banorët unazëre, dënohen për këtë që po bëjë sot, vetëm për fjalën e lirë. Fjalën e lirë vetëm kur të vdesë, do të maheqe kush, vetëm Zoti, prandaj, i bëj thirrje të gjithë shqiptarve, mos prisni, edhe ju në vjerë, që ju ka piketu për t'ja u grabit token, ju në shafë, si të teatri, si të bregu i lumit, vemja bashkisë e jonë velia, është një super kriminel, hajdut, gjakpirës, i zi në shpirt, njëri më të zi në shpirt, a i mund t'ja kaluje Edi Rams, e jonë velia, mashtru së ordiner, t'i shove, atë rrugën e Zalbastarit që shkoj e inaguraj para 2 muajve, e rëjën velia. Këtu në nësë tre, i u bëjë thirrje të gjithë atyre që i besojnë sa të pak se këj vend do bëhet. Me 25 prill të goditet banda me votë dhe ata që do vinë në qoftë se nuk i qojnë në burg për të faktume krimet që kanë bëhë kjo bandë pushtet, edhe ata nuk do të kënë gjatë. Në dalim i pak, qëfar do të bëni pas këtive primi? Shpijat po thonë që po prishe në mënyrë selektive. A do të bëni ju një kalzim në organin e akuzës? Problemi këtu është me dy standarte. Jo gjithë njerëzit, gjithë qytetarët punohet me ligje. Unë duat shtoj dy gjëra, se këto paka shumë i thanë para folësit. Këtu ka dhe dy probleme tjera, që në shqesojnë shumë dhe janë shumë të rëndësishëm edhe për qytetarë shqiptarë. Premtimet e rion velis, që banorët që do dëmtohen, që do prishen, do trajtohen me bonus qiraje, asnjën nga banorët o unazës re, qoftë edhe një nuk ka përfitu këtë bonus. Dhe kjo është nga ato mashtrim ordinere që a i banë qdo ditë në media. Qytetarët i Tiranës mund
mendojnë që ne kena përfitu, ndërkohë që ne s'kena marrë qoftë edhe një lekë të vjetër për bonus qiraje. Tash jena në mesin e dimrit, shumë familje po dalin rrugë madhe, ku janë bonuset e qirave? Ku atë trajtimi nga bashkia Tiranës, sepse janë qytetarët e Tiranës. Edhe një problem tjetër që duhet ngrenë, që është për mua prapër shumë i rëndësishëm, të gjithë familjet që po ju prishet shtëpia janë gjobit me të padrejt nga IKMT-ja me 5 milion lekë të vjetra. Ndërkohë sot ajo vlerë ka vajt 9 milion lekë të vjetra, sepse 4 milion lekë kërkon përmarrimi për ekzekutimin e urdhrave, gjobave. Ndërkohë qytetarët i prishet shtëpia dhe ai që ka arrit bëj letrat ka marrë dhënë shpërblimin, nuk është gjobit. Ndërsa tjetri, i pamunduri, nuk ka arrit bëj letrat, mori gjobën 5 milion, gjoba i vajti 9 milion dhe sot është në rrugë madhe. Janë dy probleme për mu shumë shqetësuese për banorët e unazës së re. Prandaj, ta dinë mirë edhe qytetarë tjerë Tiranës, se çfarë din të bëjë rilindja, se si mund të argumentohet ajo gjobë 5 milion lek, kur gjithë Shqipëria ka ndërtu paleje. Për çfarë duhet gjobitemi 5 milion lek? Shumica ju ka ndërtu gjykatës. Disa kanë fitu, po shumica, duke qenë që gjykatat kontrollohen nga rilindja, edhe atë për të heqë një gjobë nuk kanë arritur për ta heqë. Prandaj, ju bëjmë thirrje edhe herë qytetarëve, ta mendojnë mirë me 25 prill për këtë do votojnë. Faleminderit. Po, Sonila. Në fakt, ky ishte prononcimi i banorëve, të cilët përpos gjithë problemeve që kanë, akuzojnë edhe kryebashkiakun e Tiranës, Erjon Velia, i cili në fakt i ka lënë mes të katër rrugëve pa ju dhënë edhe bonusin e qeras.